A nuk e keni pyetur gjithmonë veten se si njerëzit arrijnë të hyjnë në listën e rekordeve botërore? Le të shohim disa nga rekordthyesit më të jashtëzakonshëm që kanë konkurruar ndonjëherë. Nga fustani më i gjatë i nusërisë tek burri më i gjatë dhe gruaja me thonjtë më të gjatë, e deri tek njeriu që mban rekordin për më shumë rekorde. Le të eksplorojmë këto histori të mrekullueshme së bashku. Rekordi botëror për pritjen e skarës më të madhe nuk i përket një personi, por një qyteti të tërë. Duhet me të vërtet fuqi e madhe punëtore për të pjekur në skarë gjithatë ushqim. Pra qyteti i vogël i Minas në Uruguay u bashkua në vitin 2017 për të vendosur këtë rekord. Rreth 200 njerëz gatuan mbi 16000 kg ushqim, dhe ata e bën këtë përgjithsej 14 orë. Pse do të filloni një projekt të tillë, mund të pyesni ju? Sigurisht për shkak të frymës magjike të konkurrencës. Ata donin të rëmbenin rekordin botëror Argentinës, e cila më parë kishte kaluar në vitin 2011. Megjithëse festa në Uruguay vendosi një rekord botëror, ajo nuk përfundoi duke prodhuar burgerin më të madh. Kjo është një histori krejt tjetër. Rekordi tani i përket njerëzve në Belly Sport Bar and Grill, që ndodhet në periferi të Detroit në Southgate. Si arritën ta thyen këtë rekord? E thjesht, ata prodhuan Godzilla-n e hamburgerve që peshonte rreth 816 kg. Kjo është përafërsisht sa një bizon amerikan. U desh një lloj investimi nga ana e tyre, pasi duhet të bëni me porosi një furrë mjaft të madhe për t'ju përshtatur hamburgerit në radhë të parë. Natyrisht ata nuk mund të gjenin të tillë të disponueshme në treg, kështu ata krijuan një të tillë nga një kontejner transporti. Ndoshta nuk e kishit menduar kurrë se ky do të ishte një rekord për t'u thyer, por rezulton se ka një rekord për grumbullimin më të madh të njerëzve për të ngrënë mëngjes në shtrat. Plot 418 persona u bën pjesëmarrës në vendosjen e këtij rekordi. Ata thyen rekordin në Sheraton Land Fan më 16 gusht 2015. Shumë të rinj hëngrën gjithashtu mëngjesin në shtrat me prindrit e tyre, por ata nuk u bën pjesë numërimit zyrtar. Pra nëse mendoni për këtë, numri ishte në të vërtetë më i lartë. Dhe me që po flasim për rekordet botërore që i bashkuan njerëzit, sipas rekordeve zyrtare Guinness, ai për më shumë njerëz që godasin me grusht njëkohësisht u arrit nga një shkollë publike në Oklahoma, SBA. Kjo ndodhi më 5 nëntor 2015 dhe numri i përgjithshëm i njerëzve që morën pjesë ishte 1821. Alvin Kelly ishte një kampion bote në qëndrimin mbi shtizën e flamurit në vitet 1920. Pretendonte gjithashtu se ishte një mbijetuar i Titanikut. A i punoj në kantire detare si një marinar për para se të fillon të përpjeket e ti për të ullur në shtiz flamuri. Historia e ti Titanic doli të ishte larkë së vërtetës. Por Kelly pati shumë eksperienca të afërta me fundin e ti gjatë gjithë jetës. A i umbjetoj 5 mbytjeve anijesh, 2 përplasjeve avionësh, 3 aksidenteve me makinë dhe një dalje e treni nga shinat. Ose të pak të në kështu thaj. Ndërsa kthehemi tek shtiza e flamurit, Alvin Kelly do të ngjitej në majt e një shtize flamurit të projektuar posaçërisht dhe do t'ulej atje në një platformë të vogël për ditë apo edhe për javë. Ai mund ta ketë shijuar, por ai edhe u pagua për ta bërë këtë. Ai u bë një lloj personazhi i çuditshëm dhe i famshëm në atë kohë. Ai madje paguaj 100 deri në 500 dollar për çdo orë që qëndronte mbi shtizën e flamurit. Me paratë sot me kjo është nga 1500 deri në 8300 dollar. A i theu rekordin botëror kur u ul në një shtiz flamuri për gjithsej 1177 orë, që është 49 ditë plus një orë. A i mësoj të dremiste duke qëndruar në këmbë dhe shpesh fotografoj duke bërë gjërat rastësishme ndërsa ishte lartë, si ledzimi i gazetës ose ruajtja. Thuet se a i kishte kaluar 20613 orë në shtiz flamuri gjatë gjithë jetës së ti. Qendroi, një qytet francez i famshëm për prodhimin e dantelave, rrëmbeu titullin për fustanin e nusërisë më të gjatë në botë. Ata prodhuan një fustan të bardhë spektakolar, super të gjatë. Kjo është pothuajse e mjaftueshme për të mbuluar malin Everest, i cili është 8.8 kilometra. Ata kishin nevojë për ndihmën e 15 vullnetarëve për të përfunduar projektin. Ekipi gjithashtu kaloi 2 muaj fillimisht duke qepur pjesë individuale të fustanit dhe më pas duke qepur së bashku. Ekziston edhe një rekord botëror për thonjtë më të gjatë. Në një moment ajo i përkiste Ayana Williams nga SBA, thonjtë mahnitës të së cilës kishin një gjatësi të kombinuar mbi 7.3 metra, kur u matë në mars 2021. Ajo filloi të rriste thonjtë e saj në 1993 dhe rekordi u konfirmua në 2017. Ayana humbi rekordin e saj në 2021, pasi ajo nuk ishte më rehat me kryerjen e detyrave të përditshme si rregullimi i shtratit ose veshja e këpucëve. Për të hequr ata thonjtë të jashtëzakonshëm, asaj u desh të kërkonte dhe caktonte një takim me një profesionist, i cili përdori një pajisje speciale për t'i prerë. Është e lehtë imagjinohet pse një prerëse e thjesht thonjësh nuk do ta kishte bërë punën siç duhet.
Personi i parë më i gjatë i regjistruar ndonjëherë në botë njihet si Robert Wadlow, i cili lindi më 22 shkurt 1918 dhe çuditërisht kishte prindër të përmasave të zakonshme. A ishte gjithashtu mjaft mesatar në kohën e lindjes, ku peshonte vetëm 3.9 kg. Por gjërat shpejt ndryshuan dhe ai arriti në 1.6 metra në moshën 5 vjeçare dhe ishte 1.8 metra kur ai ishte 8 vjeç. Në moshën 17 vjeçare, ai u bë adoleshenti më i gjatë ndonjëherë, duke tejkaluar 2.4 metra. Kur e matën për herë të fundit gjatësinë e tij më 27 qershor 1940, Robert arrinte 2.7 metra lartësi. Për shkak të një gjendjeje që nuk kuptonte se ai kishte nivele anormalisht të larta të hormonit të rritjes njerëzor, ai vazhdoi të rritej gjatë gjithë jetës së tij. Edhe pse ai ishte një njeri i famshëm, jeta nuk ishte gjithmonë e lehtë për Robertin duke pasur parasysh madhësinë e tij. Ai duhet të konsumonte rreth 8000 kalori në ditë dhe kishte nevojë për mbajtëse për këmbët dhe një shkop ecjeje për të lëvizur. Megjithatë, ai kurrë nuk përdori karrige me rrota. Trashëgimia e tij shtrihet në shumë statuja të madhësisë reale të tij në të gjithë botën, madje ka edhe një këngë që tregon historinë e tij. Nëse thyerja e rekordeve botërore është diçka që ju aspironi të bëni, mund të keni një ose dy gjëra për të mësuar nga Ashrita Furman. Ai njihet se ka vendosur më shumë se 600 rekorde dhe aktualisht mban mbi 200. Ashrita filloi udhëtimin për të bërë një titullar i shumë fisht nga fillimi i viteve 1960. Ai kishte një magjepse të plot me librin vjetor të rekordeve botërore Guinness. Ai arriti rekordin e tij të parë duke bërë kërcimet e një pasnjëshme më të shumta. Ati u deshën gjithsej 6 orë, 45 minuta dhe 27.000 kërcime për të përfunduar këtë. Që atëherë, ai ka mbledhur rekorde të shumta në portofolin e tij të pazakontë, si ai për distancën më të largët të përshkuar ndërsa mban një biçikletë në mjekër, rekordin për më shumë pishtar zjarri të ndezur dhe fikur në një minutë, dhe ai për miljen më të shpejt në një shkop pogo. Ai madje ka shtuar një për numrin më të madh të shigjetave të thyera me qafën e tij brenda një minute. Në krye të gjithave, ai madje përballoi distancën më të madhe të përshkruar me një biçikletë, duke balancuar një shishe qumështi mbi kokë. Dhe këto janë vetëm disa mes rekordeve të tij të shumta. Ashrita është gjithashtu një nga individët e parë në botë që dihet se ka thyer një rekord në çdo kontinent të planetit. Ai është gjithashtu pjesë e klubit ekzekutiv të mbajtësve të më shumë se 100 rekordeve në çdo kohë të caktuar. Ai mund të ketë rënë paksa vitet e fundit, por nuk ka në plan të ndalojë së shpejti. Aktualisht jeton në Queens, New York, dhe Ashrita madje ka qenë subjekti një dokumentari më vete, duke shfaqur momentet kryesore të karrierës së tij të mahnitshme të vendosjes së rekordeve.